Kryeministri i Maqedonisë Nikola Gruevski paralajmëron mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme dhe fton opozitën të kthehet në parlament. Në një intervistë për televizionin Sitel, shefi i qeverisë tha se zgjedhjet mund të shpallen më njëherë pasi të votohet kodi i zgjedhor, ku nevojitet prania e opozitës. Deputetët e saj në Maqedoni prej gati 3 javësh po bojkotojnë parlamentin dhe një nga kushtet e opozitës për rikthimin në kuvend ishin zgjedhjet e parakoshme. I bëj thirrje Branko Cervenkovskit, që nëse do zgjedhjet të kthehet në parlament që nesër dhe të miratojmë ligjin për zgjedhjet, e të zhvillojmë ato me njëherë, ta krye Gruevski. Lidhja Social-Demokrate e Macedonis që është partia më e madhe opozitës do të vendosot zyrtarisht lidhur me thirin e Kryeministrit për pjesë mari në zgjedhje. Partitë opozitare shqiptare një zëri mbështesin organizimin e zgjedhjeve të parakoshme. Në rase do të mbahen zgjedhjet e parakoshme, atëherë gjasat janë për të shtyrë procesin e regjistrimit të popullsis të planifikuar për muajnë pril të këti viti. Mua i majo se qërshorë është periuda që mund të shqyrtohet për të caktuar për zgjedhjet e parakoshme. Nëse Macedonia do të përfshihet në zgjedhje, ato do të jenë të dytat e parakoshme në ndrejtimin e Nikola Gruevskit, të parat u shvillua në vitin 2008.